Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu mori pjesë në forumin e sigurisë në Bukuresht, nga ku theksoi edhe një rrezikun e ndikimit të rusë dhe kinez në Ballkan. Sipas kryetarit të PR-s, duke marrë parasysh edhe situatën në Ukrainë, rajoni ynë është një potencial i mundshëm konflikti. Nuk janë vetëm dasitë historike, por edhe penetrimi Rusisë dhe Kinës në Ballkan që kanë krijuar një terren që mund të shfrytëzohet për të rikthyer konfliktet. Zhvillimet ushtarake në Serbi, problemet në Bosnjë, ndarja dhe mosvazhdimi i dialogut Serbi-Kosovë, frenimi i zgjerimit të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut janë probleme reale jo thjesht rajonit apo Bashkimit Evropian, por të NATO-s, theksoi Fatmir Mediu në fjalën e tij.